Mirëmbrëma të nderuar miqtë të emisionit Progres. Kam kënaqësinë të shoh ju pres edhe sonte ashtu sikur çdo të ajte në emisionin tuaj Progres. Sonte kam kënaqësinë që kam të ftuar aktivistin e njohur politik Sefer Tashulli. Mirëserdhe zotri Tashulli, shumë kënaqësi që sonte jeni me ne. Mirë se ju gjeta, s'pari shprehi dëshirën t'ju falenderoj juve stafit të televizionit dhe gjithë shikuesve tuaj për atë që më keni ftu dhe më keni bërë nder me u prezentu para shikuesve tuaj. Është shumë kënaqësi, po e përsëres. Atëherë, zotri Tashulli, ka ku që ju jeni angazhuar, keni qenë në fakt i angazhuar si aktivist politik ka herë, deri tash në periudhën kur ju jeni në pension. Nëse kthehemi pak kështu në kohë, na tregoni pak për fillimet e juaja, si ka qenë fillime, si hyt krejt kësaj rruge? Jeta është e gjatë, me zhvillu në formë filmi, po është e shkurt, kur t'i gërmëllojsh gjitha ato të qka ka kalu njeriu. Unë kam linë nga dime, pas shkollimit mes fillor kom ardhë në Ferizaj, dhe Ferizajnë kam qytetin tim, anipsem nga komuna e Lipjanit, sepse në Ferizaj e kam kry shkollën e mesme. Pas përfundimit shkollës mesme, shkollimin e lartë akademik e kom kry fakultetin teknik, drejtimin e makineris në Prishtin. Mirë po si student përshka këtë mungesës të kuadrave që atëherë ka pas në vitet e të dhejta. Në vitin 1978, 79 dhe 79 të dhejtë kom punu si profesor i lëndëve makinerike në Ferizaj. Pas Ferizajt, kanë kërku, ka qenë nevoja në komunën time, në qytetin tim që të angazhohëm atje, më kanë kërku dhe e kom lëshu mësimin në Ferizaj si profesor, jem shku në Lipjan, ku kam vazhdu të punoj si profesor në atërë në qendrën nërësimit mesëm të orientumë në Lipjan. Demonstratat e vitit të atëne në kanë zonë në përfëndim të studimeve. Në të kohë kemi qenë profesor në Lipjan dhe riso zhvilloshin demonstratat spore studentore të punëtorve e ma vonë gjithë populore të 11 marsit, 26 marsit, 22 prillit, 1989, ku përveç Prishtinë dhe gjitha qytetet e Kosovës kanë qenë ato demonstrata, kanë qenë edhe në Lipjan me 2 prill. Ma vonë, ju më angazhu në minirin e Goleshtit, ku më punu dhe në vitin 1986, për me u emnu drejtori prodhimit me një fabrikë ventilatorve në Lipjan, fabrika ventilatorve tërmave të ka qenë, dhe në vitet 1990, kur të gjithë mbi 130.000 të punësum që kemi qenë në atë kohë në Kosovë, për shkak të mos pajtimit me ndrimit kushtetuse, pjesën dërmuse, thujse 95% gjithë të punësumve së pare në policinë e Kosovës, pastaj në arsem, edhe në ekonomi, në patën largu në atë kohë prej pune, edhe ne kemi fillu me mbjetu si familje vetë, po kena jemi kujdes me mbjetu si shoqëri, të e zhvillu një pushtet paralel që ka qenë atë kohë vitet 90-99. Kjo është një rezime e shkurt e aktivitetit tem të para luftës, do të tëtë pas punve që në kanë largu në vitin 1990, ne jemi angazhu kush ku ka mujtë në përparti politike, sepse eshte pluralizmi politik, pjesa dërmuse e asoj kohet të aktivizve, eshte angazhume në shumë parti, po kryesisht ishin në lidhën demokratikit Kosovës, edhe unë kom qeni prej bashkëpunëtorve të Ibrahim Rugovës, në të kohë kom qeni angazhum në strukturat politike të komunës Lipjanit, si antari kryesis në Lipjan, kom qeni në kryet Komisionit për Solidaritet, e kemi ndimu në atë kohë jem ka një angazhum në shoqatën bëmirëse humanitare në Na Tereze të Kosovës, edhe të jem angazhum. Kemi ndimu me aktivitete në format ndryshme, sofra ndimon sofrën, familjen ndimon familjen, jem angazhum në këshilin komunal për financim, me qënë se
i gjithë personeli arsimit nga parashkollore dhe ai universitar u largun nga shkollat, nga fakultetet, nga qerdhët, ne u detyruam që të organizohemi, të vetë organizohemi, të ta bëjmë një pushtet paralel. Kështu që unë nga vitin 1992 kom qenë pjesë e këshillit komunal të financimit të komunës Lipjanit edhe ndjehem shumë krenar dhe i kënaqur që në atë kohë këshilli komunal i financimit të Lipjanit ka qenë një pikë këshillave më të fort në Kosovë me aktivitetet që ka bo jo vetëm për financimin e arsimit të Shqip, po atë kohë kemi ndihmu me ato mundësit e tona që kemi pasë edhe shëndetësin, e kemi ndihmu edhe kulturën, e kemi ndihmu edhe sportin, e kemi ndihmu familjet sociale, madje në ato perioda kemi nda edhe bursa për nxënëse për studentë. Me mundësit e tona që tu e grumbullu 3-5% që ka qenë fundi Kosovës, atër fundi 3%-shit, me ndimin e qeverisë që ka qenë Ekzel, kemi mbjetu deri në fillimin e luftës në vitin 1998-99. Unë do të ndalje në pak të kjo kur e përmendët që keni qenë profesor, ndonë se ka qenë një mosh e re, ndoshta edhe përvoja nuk ka qenë, ajo e dur, ajo që kërkohet, po sa ka qenë sfiduese për ty kjo detyr, njëtën kohë ka qenë edhe privilegj, po besaj? Po ndoshta edhe ajo ona financiare e familjes qëndrante, po edhe dëshira për me u këthy arsimit, thashtë se unë isha nëzënë si shkullës mesme në Ferizaj, edhe si student 21 vjeqar, kom fillu me punu profesor në shkullat e mesme të Ferizajt, kom dhënë drejtimit teknik, kom qenë një regull, po edhe kom qenë bashkëpunëtor profesional në drejtimin kimi fizik edhe drejtimin matematikor. So ka qenë sfidu se ka qenë edhe knashtësi, sepse në atë kohë muë mes me edhe në zazve që ju dhosha mësim, kishte një ndryshim mosh 34 vjetë. Madje, kum posë edhe shok, në zazve kum posë që i kum posë shok të feminisë. Dhe dhe ti kum posë shok të feminisë, unë jëmë këthy edhe ju kum dhonë mësim. Ishte sfidu se me qeni ri e me dollë para në zazve me i eduku në zazve një i ri, nuk ka qenë bashkë e letë, po me gjitha te, të e posë për arsysh që arsimi është i shenjtë. Jemi mundu, jemi angazhu që kontributin tonë me e dhënë. Unë ndjem shumë i kënaqur në jetë që kam me dhjetra studentë që kanë vazhdu studimet në fakultetet arkitekturës, të ndërtimtarisë, të makinerisë, edhe sëtë janë profesor, janë udheqin në për kantjere, udheqin në ekonominë e Kosovës. Kjo është knaqësia. Që është ndodhe që u këthive përsëri në arsim, pas angazhimeve të tjera që patë e ndërko, përsëri e vazhdove këtë rrugën si mësim dënës, në disa shkolla në sërë. Po, në fillim isha profesor në Ferizaj, pas taj u pat hopë edhe në Lipjanisht e qendra arsimit mesëm, për fatë në vitin shkollor 7-9-10, u hapë paralelja ndame e shkollës të mesme të Lipjanit në Gadime, edhe kishte munges të kuadrit, unë u detyrua me se isha vetë Gadimas, u detyrua që ta lo qytetin e Ferizaj që e kumë dashtë dhe kumë qmu shumë, t'i këthejmë Lipjan, gjërësisht të këthejna në Gadime. Në vitin tjetër kam punu, në vitin shkollor 10-11 kam punu në Lipjan, ma vonë kam fillu, kam punu, kam qenë drejtori mirëmbajtjes në minierën e Goleshit, por dhe në vitin 1975, kum vazhdu si bashkëpunëtori regull, si profesor, si me thonë me korespondencë, kum punu në shkollën e mesme. Nga vitin 1975, përfundimisht e kum braktisë arsimin, sepse në atë kohë jëmë nevojit si inxinjer, që kom qenë në atë kohë inxinjeri diplomë i makinerisë, ekonomisë kosovare, respektivisht ekonomisë Lipjanit, edhe kom punu në ekonomi në fabrikët në tërshme. Me që ke qeni angazhum në disa lëmi, si inxinjerë, si mësim dhënë, së madje edhe si aktivist politik, ku të ka fletë shpirti më tepër, që shnihet si thënë një kështo në zhargunin popullor, ku jenë gjithë temë rehatë dhe po i ke gjithë vetën?
në mes këtyre profesioneve? Po, është vështirë me ndo. Ato njeri ku e kryon një fole, i duket se është më e mira. Me punu në arsim është punë shajtë, sepse dukon gjenerata. Po, me gjithate edhe në ekonomi, kur kemi punu, ka qenë një kënaqësi me punu, sepse kemi qenë kuadrat e para shqiptare që kena u theqë. Deri kur kemi shku ne si inxhinier, si kuadra, të zonë në minirë në Goleshit, kryesisht kanë qenë kuadra serbe. Edhe ata nuk punëtorët ishim su me marë urna në gjuhën serbe. Kur kemi shku ne, kur kemi punu bashkë me ta, kur ju kemi përvesh punës drejt për drejt me ta edhe urnat e kërkesat për punë, urdhëresat e punës, gjithë gjo ka qenë gjurë shqipe, edhe ne kemi di një knasi që punëtorët e kanë kry punën me vullnet, të e ditë se udhëhesat i kanë shqiptarë. Ma vonë, ajo ndodhi që në ndodhi kur dhëtë mas demonstratave të Athenishtë, se si dhe mas ardhës në pushtet të Milošević-it, në vitin 1986-87, u kërsu gjendja në ekonomin kosovare edhe në politikën kosovare. Kështu që ne fillum me u dalë për balë klasës punëtore, për arsy se fillum të na edhe ndryshimet kushtetuse që ishin shumë trona, edhe ne inteligenca e Kosovës, profesorët, ne inxinjerët, mjekët, të gjithë ata që kishëm bërë shkullë, u duhet të ju dilte në balë qytetarëve, punëtorëve, fshatarëve, me ju tregu se ndryshimet kushtetuse nuk ishin, ashtu si që i trumpetonin atëherë një pjesë udhëhesve edhe të Kosovës, po sidomos udhëhesit sërbë dhe Jugoslavë, po u deshtë me ju thonë që ndryshimet kushtetuse po shkojnë në dëmë të Kosovës. Edhe kjo ma vonë në kushtoj, sepse ne pjesat dërmu se u detyrum me ilonë venet e punës, me dalë dhënshëm nga puna, kështu që mbi në të kohëm bi 130.000 punësum, pamvarsisht për qëftë mësusi, mjeku, inxinjeri, profesori, ilonë venet e punës, dhe u bashkën gjithën bashkë me populatën për me bani rezistencë aktive që njifët si rezistencë aktive gjatë viteve 1999. Sa ka qenë e vështirë dhe ndoshta me përgjithësi pjesëmarrja në aspekte politike, në aktivitete politike, ju si aktivist politik, kur u bët pjesë e LDK-s? Por në fillim, aktivitetet kanë qenë të nivellit më të ulët. Kër në kanë largu për i punës, aktivitetet kanë qenë familjat e ndimon familjen, sofrën të iman sofrën, bëshim grumbullim të mira o materiale, për më ndihmu kryesisht familjet sociale. Mirë po, me kryimin e qeverisë në Gzel, u formun edhe, si me thonë, sektort e ministrive përkose në Kosovë. Do të të faktikisht Ministria Arsimit filloj lashi, filloj me punu, jo me program, me plan programet të serbe që urdhëneshin me punu me plan programe, po filloj me punu me plan programe të Kosovës. Edhe ishte një rrezik për pushtetin, sepse pushtetit gjithmon, arsimtarët, personelin, drejtorin e shkullës, faktikisht i largoj edhe pej objekteve shkullore, nuk ishte letë, ishte shumë e fështirë me organizu shkullat private, sepse pas vitit 1999, thuj se në gjitha shkullat publike që queshin të Kosovës, i largun në zanset e studentet nga shkolla, edhe nuk ishte let organizimi paralel, një organizim paralel i mësimit në për shtepi shkolla që i queshmi. Ajo ka qenë një svit. Svita tjetër ka qenë që arsimtarët pranun e mjekët të punojnë vullnetaresht, po mundet me punu vullnetaresht një ditë, një javë, një mujë, nuk mundet me punu sepse dhe ajë mbante familje. Kështu që lindi ideja që të formohet këshili, një erë u qujte këshili i vetë financimit, po ma vonë këshili financimit edhe nuk ka qenë letë me organizu mërëna teritorit të komunës, të zonë, unë kam qenë në komunën e Lipjanit, me organizu mësimin ku kanë qenë përmi 10-12 nxans,
ku kanë qenë mbi 1000 punëtor të arsimor të Filipi kurirave e tejtë pedagog të drejtor të shkollës e mësues të arsimtarët mi janë siguruar rrogat mujore 1000 punëtorëve të arsimit. Meni grup të njerëzve vullnetar që kemi punu vullnetarisht jo një muj, po kemi punu me vite, pe vitit 1999, dhe vitit 1999, i gjithë arsimi Shqip në Kosovë është organizu në mënyrë vullnetare, po me listat pogave, me poga mujore, ashtë sa kina posë mundësi, madje, edhe të ndihmu edhe format tjera, të ndihmu rastet sociale, të ndihmu shëndetësin, të ndihmu sportin edhe kulturën, sepse të gjitha në atë kohë, vitet 99, ekonomia, kultura, e gjitha ishte një rezistencë ndaj qeverisë të atëhershme sërbe. Do të thotë, edhe mjekësia ishte paralele, edhe shëndetësia ishte paralele, edhe arsimi ishte paralel, edhe kultura ishte paralel, edhe sport ishte paralel, e u deshke të gjitha këto me i organizu. Si kujtoni tash krejt këto përvojat ndryshme, a keni nostalgji për periudat që ju keni vepruar? Jo, nostalgji, nuk kam nostalgji se është periud e ranë, është vetëm me kujtu është e ranë, por me gjithat e, tash kur i qesmin dy rafshe, në qëfar rathona me anmikun në kukë, me policin si hije masneve, me të marë mjete, atëherë marë ka, që ti me bëmë të zonë ka bëjë që më grumullimin e mjete, ose kër i qëshmi në shkullë, me bëmë të zonë policia mjete të i merke, po edhe e kështë një nenë që gjykosh përshkak që po e cenan integritetin e shtetit Jugoslavë. Atë kohë me krasu që shkemi punu, me kohën tash që e kemi komplet sistemin, e kemi sistemin shtetënor, tash ne duhet gjeneratat e reja, po edhe gjeneratat e mesme, duhet me angazhim maksimal, duhet me shku, me u zhvillu, ma shpet, në mjë që me kompenzu, mi kompenzu ato 20 vitet e humbuna. Unë po i thëmë 20 vitet, se nga vitin 1989, dhe në vitin 2000, një 20 vitet humbuna të atyre gjeneratave, sepse s'kemi pos mundësi me kompenzu ketë ato që e kemi humbë. Përndaj, këto gjeneratat mas luftës duhet me punu shumë a shumë në mënyrë që shoqëria si shoqëri me mësme me të mëropa. Përveç krejt kësoj veprimtarijës që na e folëm dërejt tash, ne këtu i kemi përbalë dhe librat të cilat ju i keni shkrujën e ju autori këtyre vejprave që nuk do të vdesin kur. Fillimisht, na trego pak për motiven qëka ju ka shty të shkruani për këto tema cilat ju i keni botuar më pas. Faleminderit. Unë edhe pse jam me profesion inxhinjer dhe gjuhë shqipe ku mësu vetëm në shkollën e mesme ku kam qenë në Ferizaj. Gjenerata e jamën e Ferizajt mban mend ku kam qenë në Zansë aktiv, grupi letrar i shkollës teknike e ku e ku më dhejqon ka qeni pe i grupeve më të mira letrare në Ferizaj, bashkë me grupin letrar Derada që ka qeni qytetit, edhe atërë si fëmiju në kam shkru, por nga vitin 1975, dhe në 78, ma dhe në vitin 2012, asë njerë nuk më ka shku në mend se unë në një dit dhe të qesë një liber. Ato punimet e mija që kam në moshën rinore, ato e në të fjetura, dhe vetëma nëse i kumë bëtu në vitet e 75 në ndër një revist, kur nuk i kumë grumullu për me i bëtu në formë libri. Pas për fundimit luftës, shumë meq që kemi bashkëpunu në luft, mu kanë vërraqët luftës. Shumë njerës që kanë jenë angazhu, nuk kumë dashë që me metë në hares. Kjo është arsyeja që në vitin 2012 e kumbëtu librin e parë që e quaj kronik dritë hijesh, ku në këtë liber është aktiviteti ju në 10 vjeqarë 1999 edhe lufta ju në heroike, lufta u qëkës, aktiviteti i poplit, angazhimi i poplit që ka bo në ndim për luftën, në këtë liber i kumbëshku të gjitha ta njerës që kanë
që janë angazhu vitet 90-99, ata njerëz që i kemi humb gjatë aktivitetit të kohës luftës, kom shkru për mbi rrëth 2000 shtëpi të djegura që janë komunën e Lipjarit, kom shkru për masakrat, për tri masakrat që janë në komunën e Lipjarit, edhe kom shkru për gjithat aktivitet të qytetarve, kur janë en populata gjatë kohës 98-99, sepse mbi 42 vendbanime në komunën e Lipjarit janë që janë të djeguna, edhe nuk o konë let me organizu fshatart në aktivist me mija njerëz me i strehu. Të gjitha këtu, kom dasht me i përmledh për gjeneratat e ashme, me pose lufta nuk o konë let, lufta ka qenë e fështirë, edhe faktikisht luftën nuk e ka udhëhec vetëm një shtresë, ushtarët e UÇK-së ata kanë qenë në ballë, po faktikisht luftën e ka udhëhec i gjithë populli. Si mendoni ose si e vlerësoni që janë prit këta libra prej lexuesve? Po, në këtë librin e parë, unë i di mbi 10-15 student të fushave të ndryshme që e kanë marë për literaturë, sepse ka dhe dhona statistikore, dhe dhona të mira për një periud 23 vjeqare, dhe i kanë zhjith temat e qoftë të beqenlerit apo të masterit i kanë zhjith për këti librit parë. Gjatë punës time si aktivist politik mas luftës, e kom po që ka munges të njohërive, të literaturës. Njerëzit, djemët e vazat e reja shpesher kanë ardhën komun për me gjithë një material për me bo një temë diplomës, edhe kom po që ju kam mungu. Kjo ka qenë motivi em shtes që i kom hy i vetëm, po them i vetëm, sepse libri Lipjarit me Rrethin monografi, është një monografi që mu më ka kushtu dikon një 4 vjetë punë sistematike, dikon 6-10 orë në ditë, edhe nuk e kom pas letë me i grumbullu një material për 500 faqeve, ku janë bëj 2000 emnat vendosën aty, për njëjarit, për Lipjarit, për si eksiston, për gjithë do gjithë që do të me ditë për Lipjarit, edhe kur nëzë dillë, edhe kur bjën shia, edhe qëfar të uke ka, edhe për arsimin, edhe për shëndësien, edhe për kulturën, edhe për arkivin, edhe për luftrat, edhe për njëjarit që kanë do dhe e ku përfshim, që zakonisht këto libra shkruen për i grëpa autorve, pon nga vullneti që kom pas, për një pun 40 vjeqare që kom pas Lipjan, kom pas dëshirë që ta bëj një nismë, edhe këtu është hyri një histori pe ardhjes të magjerve në vitin 1877-78 në komunën e Lipjanit, e dhe në vitin 2018, kur e kom përmbyllë librin me gjithë edhe aktivitetet që i kanë zhvillu kryetarët e komunave, si pas zgjedhjeve, me gjitha investimet që janë bo, e kom grumbullu me një libër që quhet Lipjarit me Rrethin monografi, dhe për ju shërben, jam shumë i kënaqur që për ju shërben edhe profesorëve, edhe historianëve, edhe studentëve, ka material për çdo kënd që ka vullnet. Unë jam shumë i kënaqur që shumë student vinë e kërkojnë librin për arsye se gjejnë tema, gjejnë materiale për këtë punë. Arsye tjetër, mas botimit të këti libri, më ka shti me botu këtë librin në tretë, këta e kom bo në vitin 2021, paralelisht i kom shkru, në komunë e Lipjanit ka ndodhë 3 masakra, me 15 dhe 16 prill 1999 ka ndodhë masakra në fshatin Slovi, ku është interesant se masakra në ka ndimu vetë bashkëvendaset e shqiptarëve serbet. Dhe thëtë, serbet e kanë dimu masakrën, kanë vra fëqinët e tyne, janë vra 45 civil të pafajshëm. Motiv shtes për këtëm ka qenë një nanë, quëtë nana Zep e thirin Slovi, i ka 5 vram. 5 vram i ka, po ajo ka gjurmu për gjetjen e trupat vram, ajo ka gjurmu për deri sa i ka gjithë trupat që i kanë mshef sërbët, i ka thirë familjet në përfshatra, i kanë varros gjatë luftës, edhe pas luftës është një non heroin që javë kanë gritë moralin, javë kanë gritë të tjerve, anëpse kjo ka pas vrapë burin, dy djemë edhe dy nipa.
Në këtë liber janë rrëthimet, e mbi 50 rrëthimet familjarve, dhe thëtë kur motra rrëfejet për vlon, vlon rrëfejet për motrën e vrome, boba rrëfejet për djalin, nona rrëfejet për vajzën nëse për djalin, kështu që janë rrëthime shumë të treshta, po janë rrëthime që gjenerata e re nuk do të mi harru. Nuk do të mi harru, thash se liria është fitu me me mbi 10-12.000 të vromë e të zhdukun e me 1 milion njerëz të dëpërtum e me mbi 130.000 shtëpi të djegura e me gjithë një pasoni që e kena kriju na me shekuj mrena natës është të zhduk. Prandaj, gjitha këto janë libra dokumentar, ma dje ky libër plu e madhe e ka marrë dhe departamenti për krimet luftës, sepse ka rrëfime që do të gjitha ngjarjet vërteta që ndoshta do t'i shërbejnë gjyqësisë në tarmën për gjetjen e kriminalëve që ende bredhin në për Serbi. Aktualisht Kosova është në një situatë tensionume politike. Ju si ish aktivist ose edhe si aktivist do të shëtë ju prezentoj, pasi që ende merin edhe po besoj bënë analizat të ndryshme rreth politikës, si e vlerësoni pozitën që Kosova gjendet aktualisht? Po Kosova, me momentin, ne kemi mendu që në 2008-ën pak u lirum nga ngulfatja, sepse dhe në vitin 2008 ishte një zhvillim, mirë po gjithmonë e kishëm të napri dhe nën ombrellën e UNMIK-ut. Në 2008-ën pas shpalljes Kosovës shtetë panvarën, ani pse ishte e mbikëqyrën, ne mendum se ma letë do të ndohemi prej Serbisë, me gjithate, unë po flasi gjenerat ma e vjetër, nuk është letë me ndohë prej Serbisë. Sepse Serbia asot dhe kësoj ditës mas 24 vjetëve nuk e ka hik pe kushtetutës Kosovën si pjesë për bërse të soj. Edhe fatkesisht Serbia ka mbi 100 vjetë që ka mjedhë vënerë e urrejtje ndaj popullit shqiptarë, në përmes akademisë shkencave, në përmes librave që shkruunë. Edhe sot nuk nalën ata të shkru, edhe ditët e funit presidenca e Serbisë e udhëhecit serb derdhin njëtë krokodili, e lujnë rolin e viktimës, e lujnë rolin që pjev trubullon qingji ujnë, dhe thëtë bashkësia ndërkombëtare është gjetë kashi Serbisë është gjetë pozitë palakmushme, sepse ajo po i shfrytëzon gjitha pozitat, po i shfrytëzon tash gjendin aktuali që është në mes Rusisë dhe Ukrainës, po i shfrytëzon atë gjendje edhe po kërkon favore. Unë dhe për kësoj studie bëj apel që udhëhecit tonë do të me qenë të kujdesshëm, do të me qenë të matën, publik do të me qenë unik, sepse na jemi kriju falë rezistencës tonë 100 vjeqare, falë luftës tonë për liri, falë aty në 2400 dëshmorëve, e mbi 1400 fëmive, e aty në 1 milion të dëpërtumve, po me gjithate, pa faktorin ndërkombëtar, pa BN-e, sidomos pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne nuk mundemi me u zhvillu të me du se tash na jemi shtetë sovran, nuk ka shtetë sovrane tash në bot, nuk ka shtetë sovrane. Asë Gjermania, që i ka 9 milion banor dhe që është shteti maj fort në Evropë, nuk ka sovranitet plut, dhe ka bashkëpunim me shtetë tjera, ka bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ndhe udhëhecit tonë dhe të me kanë shumë të kujdesshëm që mësë kjo gjendja këto ditë shumë nga ka shqetsu, edhe për nga shqetson, sepse ne duhet të bashkëveprojmë me faktorin ndërkombëtar. Sepse ata neve ne kanë prunjohjet,
ata neve për na kryojnë si shtet, ata për na zhvillojnë edhe na bashkë me ta do të me uhrit. Na do të me konsideru si ku një fëmi i vogël që e ka prindin për dore. Kur e ka prindin fëmijën për dore, është ma i sigur se nuk zënë thukë që thujnë anë popullë. Zotri Dashollu, ju faleminderit shumë për kuon tuaj dhe për gjitha këto informacionet që ndat me neve dhe shikuesit. Unë edhe nërë për ju falenderoj, faleminderit që më bëtë ftesën, inshallah që jemi për të mira. Faleminderit shumë. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen, ju le ta kemi të ajnë të natshme, natën e mirë.